që prej momentit kur Ministre e Mbrojtjes Olta Gjashka vendosi që të dislokonte trupat këtu në Rinas, dy efektiv të policisë ushtarake vjojnë të patrullojnë këtu në derën ku ndodhi dhe super grabitja. Dy policë ushtarak janë përherë këtu të pranishëm, ndërsa patrullimi është i vazhdueshëm çdo 24 orë dhe me turne, duke përshkruar thuajse çdo port hyrëse dhe dalëse të aeroportit. Çdo lëvizje automjeteve kalon përmes një kontrolli të detajuar, siç po ndodh edhe me këtë biznes privat. Instalimi i forcave të ushtrisë ka krijuar një efekt sigurie edhe për pasagjerët, ndërsa masat e sigurisë duket se janë shtuar ndjeshëm. Përveç pranisë ushtrisë apo bloqeve të betonit që grabicit troqën zvarr me makinën e hetimit tatimor dhe zinxhirve me drynë, në zonë shfaqen shpesh edhe punonjësit e koncesionarit. Debatet e ndezura për mungesë ndërvite të sigurisë në aeroportin Nën Tereza ndoshta kanë ndikuar dhe në rritjen e përgjegjësisë së shtetit apo të privatit, të paktën për të parandaluar grabitjen e radhës miliona eurove.